Shkodra mirëpriti në skenën e teatrit Migjeni shfaqjen 24 orë nga jeta e një votuesi, një satirë politike në formën e kabaresë që sjell realitetin shqiptar përmes humorit, muzikës dhe ironisë. Çfarë do të thotë tamam tamam pushteti i popullit unë? Nën regjinë e Driada Dervishit, shfaqja frymëzohet nga krijimtaria e Naum Shundit dhe Teodor Kekos. Regjizorja ka zgjedhur kabarenë, një gjini me traditë të gjatë ndërkombëtare, por pak e eksploruar në Shqipëri, ku publiku ftohet të reflektojë dhe jo thjesht të argëtohet. Patjetër, me një 500 në dorë dhe Gjermania na i ka zili. Edhe doktori i ri me 500 që më? Po pse ç'ka doktori i ri? Që unë po them është i ri, ai tani po e fillon jetën. Një element kyç i shfaqjes është poema satirike e Teodor Kekos e shkruar në vitin 1996, e cila shndërrohet në refrenin qendror të kabaresë. Shpresoj shumë që impakti që pati në Shkodër është unanimisht thonë do ta lëvizin gjithë Shqipërinë, pra kjo do thotë që njerëzve i ka motivuar për të menduar tani se si mendojnë edhe mesazhin e zgjedhësve të publiku se çfarë duhet të marri. Për sa i përket fabulës, unë mendoj që këtu ka shumë nga të gjithë vitet tona, ka shumë nga historia e vendit tonë dhe besoj që teatri është mediumi më i bukur nëse nuk flet për problemet e të përditshmes, për problemet e shoqërisë. Në rolin protagonist vjen Arben Dërhemi, i cili interpreton një burrë në moshë të mesme që prej 35 vitesh heziton të votojë duke ngritur pikëpyetje të forta mbi përgjegjësinë qytetare dhe raportin e individit me demokracinë. Përkrah tij, Zamira Kita mishëron personazhin e revolucionares në rolin e nënës së protagonistit, një karakter simbolik që përfaqëson idealizmin dhe zhgënjimin e brezave. Është një shfaqje e menduar që në fillim në këtë mënyrë. Na vjen mirë që domethënë u prit mirë nga publiku dhe publiku reagoi për ato probleme që ne kemi ngritur dhe për ato probleme që që janë ngritur në përgjithësi për gjithë këtë demokracinë fatlume tonën që qeshim se nuk qajmë dot. Thirrja që ne bëjmë apeli për të votuar, për të ndërgjegjësuar gjithë popullatën për të votuar, por jo vetëm kaq, edhe se sa tronditëse, shqetësuese ka qenë politika në të gjithë këto vite, por megjithatë ajo që mbizotëron në komedi është humori, gjithçka vjen me nota satire, ironie, humor i mirëfilltë, aktorët janë në karaktere shumë të bukura, për mua është fat që kam luajtur kësaj here me Arben Derhemin. 24 orë nga jeta e një votuesi vjen si pasqyrë e mprehtë e një realiteti politik dhe shoqëror shqiptar, duke përdorur satirën si armë artistike për të provokuar debat dhe reflektim mbi rolin e qytetarit në demokraci.